këtë fatin. Çfarë ka ndodhur në Universitet? Ai flet për Skënderbeun, për Balena, un flas për 2010. Ara, gjinga shpejt harron që na lojn marçia vara. Sa ti fol për Skënderbeun, e ti çun në lojn, e ti ke zan pikë. Ja vjen ku i vjen, ti shumë rrap për vjen, kurëvon nuk e ke, ta ti ti kush na lip, i ka zon ku. Ka bërë letra do kthehemi. Sa ti marrin pasaportat, i kanë marrë letrat, i kanë marrë pasaportat nga fjalët e tepër që kanë folë shumë nuk thetë të asë vendin e vetë. Kjo është... Një keni një ju, garan keni një ja, keni këtari, s'ka më këthy kur, se më këthy, këra me mytë!